Të dashur miq, jemi në një moment shumë të veçantë të spektaklit, një moment që realisht unë e kam shumë qef, e kam qef, kënaqësi dhe nder, sepse intervistoj, kam shansin që të intervistoj artistët e mëdhenj të skenës. Dhe sonte jam me njërin prej tyre. Zonja dhe zotrinj, një duart orkidje për Genci Fuga! Profesor, faleminderit që erdhët. Mua më kam mbetur vesë kjo profesor që nga Universiteti i Arteve, pasi profesor Genci më ka dhënë mësim. Dhe është dyfish kënaqësi që të të kemë sonte këtu. Të falenderoj që mu dha mundësia për të qenë përballë tashmë si koleg, po edhe pse jo në këtë ekran. Shumë faleminderit. Faleminderit. Profesor, kariera juaj është e gjatë, është e mbushur me role të ndryshme, dramatik, komik, në skena teatri, në film, në telekomedi, por, si që do dhe tradita jonë këtu, neve jemi ndalur tek një skeç, Familia që bërtet. Të cilë unë tëftoj që ta shohim bashkë. Ne jemi një familje bërë, por zhurmën e bëjnë të madhe. Tek ne çdo gjë, thuhet me zë të lartë. Po pse vetëm tek ne? Për te sa është ora? 8:26. Faleminderit shumë. S'ka gjë, nuk ka gjë, nuk ka gjë, nuk ka gjë, ndje keq. Recepi! Komshiu i katit katërt! Zbret katër kate, thot orën, ngjitet prap. E po, komshiu i mirë këtu duket. Nuk thon kot, komshiu i mirë dere gjenetit. O Xhepo, je mylli si derën. Tani mbylli librat, vjeshën për mëndësh dhe tek babi. Hajde të keqen babi, hajde të keqen babi, hajde të keqen babi. Qoni tani të dy. Qoni shpejt aty, mbi karrige si në skenë. Për bukur, ajde mami, mami, ajde mami. Ja, direkt tani, në shpirti mami tatë, ajde kati, 1, 2, 3. Baba gjyshi viti 3, vjen plot gaz për çdo fëmi. Mbushe qeli nga balona 3 dhe gzim në zemra të. O zemra, mami, shpirti mami të vazhdo, gridi rada jota. Hajde gridi, gridi. Ashtu me qësi si të kam suar babi! Jana erdi vitiri, sa jam i gëzuar? Por si unë, brava. Por si ti? Kje, por si unë, mërë, por si unë! Po pra, por si ti? Por si unë, mërë, por si... Po pra, por si ti? Po bot pra bot, ma bërë lëmsh djallin tani! Dhe njën nga fillimi. Zomeno dhe se kanë gjarë, griti nga dajat kanë gjarë. Nga nëna jote. Për ftyrë po, po jo kështu. Jepi shpirt. Dhe njën nga fillimi. Jana erdi vitiri, sa jam i gëzu. Por esht i tret, por si unë, ha? Në qdo, fëmijë. O Gjep, po mos ma mëso fëmi me kopje po them. I gjo që i di, e them direkt. Nuk e maj, më vla, nuk e maj. O Gjep, qa kema dha? Po në lej, më burë, në lej të edukojmë ka në mojtë qëtësi! Po në loni, mërë që... Jeqë i aty, Gjep, po mëllë e panderëm! Po mëllë, po mëllë, po vargë është kështu, pret për ta festuar. Ursa, mirë një gjokë i Gjepi, mërë, sigur është mas dere! Ne flasim edhe Gjep! Pash me këtu 250 kushtar. Mirë, në me dhe paketën ti me 250 bëj 500 rumullak. Po, po, mëre, po, paketën ta ja punë, po më dëgjo. Vajzën e ke të shkullqyër, se e dëgjoj. I shkon goja bil-bil, djali kam betur të dy vargje. Thuaj ta përsërizi, a që ka të rëllat fare? Nuk ka faj djali, vajzë a ka më të thjesht, edhe prap ka ngell ke vargu të retë. Jo, mishojke, jo. Djali po të përsërizi 2-3 ditë resht, e mëson vjeshë për mencë. O, ty të lumë të goja. Ska nevoj me mëthon falimnirit, jemi komshi. Qënë jodë ose qënë im, edhe thuj jeti të forto, që e në dy reshte i kanë metë. Dhe me zëtë lartë, ta dëgjojmë 500. Një pra, kushurim. Faleminderit. Faleminderit ty. Shumje, filloj. Jana erdi vitiri, sa jam i gëzuar, por si unë.
e çdo fëmijë pret për ta festuar. Gëzim më të madh të kam pasur ndonjëherë. Grit, të lutem, a mund ta përsërisësh edhe një herë? O gru, nuk e kuptoj. Pse përtasin këta njerëz? Sikur kanë zbrit nga marrë, unë nuk i marr vesh fare. Pra, pra. Sa jam i gëzuar. Profesor, cili ka qenë autori i këtij skeçi? I madhi Arjan Çuliqi, tashti ndodhet në teatrin Migjeni. Po ka qenë këtu, ka qenë program i organizuar dhe, si më thënë, i financuar dhe i organizuar nga Radio Televizion Shqiptar. Nga shtëpia. Po, pa tjetër nga shtëpia. Te, kemi nga shtëpia. Dhe Arjani ka pasur këtë detyrë për të nxjerrë disa materialet ti të inskenuara. Në mbaj mend kohën e vështirë, po materialet ishin shumë të mira. Madje kjo e hasim në çdo pallat, e keni vëre? Këtë lloj familje hasim në çdo pallat, që bërtasin more sikur thua ti dhe kanë normale këtë gjë. jo vetëm aty e keni vëre që brezi i ri paguan lekë që të bëj zhurmë me motorra. Po. Po. Zhurmë me makina etj. E kemi të gjithë. Jemi të apasionuar pas zhurmës në përgjithësi. Po. Bashkëpunimi, ky ishte bashkëpunimi i disat me Arjan Çuliqin, i sa ti ishte? Ky ishte bashkëpunimi i fundit me të drejtën se është bërë edhe në kohë në thojza të keqe, pasi ishim më njëherë mbas pandemisë etj., domethënë. Me televizionin shqiptar dhe me Arjan Çuliqin, ky ishte ndërmë do me thënë si me thënë në këtë epok pas Covidit. Po. Profesor, ku e shihni më tepër veten? Tek rolet dramatik, tek rolet komik, se ju i keni bërë të dyja dhe... Po, e vërteta, vetë si person, jam në ndjeshmëri edhe të prodhoj humor, po pse jo edhe të marë humor. Do me thënë, jam i ndjeshëm ndaj humorit që na paraqet realiteti. Dhe besoj më shumë tek e qeshura se tek e qara në finalet të vetë. Mendoj që tek komedia, po, ka shumë çfarë t'i japësh, jo vetëm si mision, që i bën të tjerë për qeshur, po edhe vetë shpirtërisht ndje më mirë. Po, dhe komedia është edhe zhanri më i vështirë. Është shumë e vështirë, është e vështirë. Sepse normalisht duhet të mendosh për para, se të bësh a kanë. Po. Këtë proces nuk e kemi kaq të zhvilluar ne, këtu. Profesor, juve jeni, çdo vit jeni në kontakt me të rinjt, me student të aktrimit, të regjizurës, edhe po i shihni çdo vit brezat që vinë. Çfarë mendimi ke për brezin e ri të humorit në përgjithësi? Jetojmë në fakt në një epokë që ne si brez nuk është si që generata X apo generata Y që na keni vënë juve emrin, se ju jeni brezeri, ne kemi pak të vështirë, jo të pamundur, pak të vështirë për të dekoduar humorin tuaj. Po sigurisht që brezeri ka humoristët e vetë, ka aktivitetin e vetë të humorit, ka zgjuarsin dhe finesën e perceptimit të humorit. Jam shumë optimist përsa i përket stafetës o humorit, thëndryshe, të kaluar brez pas brez. Jam jashtëzakonisht shumë optimist. Pra, po lihet në duart sigurta. Po. Okej, kjo është e rëndësishme. Ndonjë këshill për brezin e ri? Këshilla për brezin e ri është sa më shumë të mendojnë situata, aq më mirë është. Duke e nisur nga realiteti ynë, që prodhon jashtëzakonisht shumë humor, dhe këtë e them me bindje. Realiteti shqiptar paraqet ka një galeri, një pafundësi humori. Dhe e qeshura është mision.
ndjekësit e çdo lloj misioni janë të respektuar për sa i përket kësaj kishe që edhe unë dua të ndjek në sensin e humorit. Është mision të bësh njerëzit për të qeshur, është mision për të ndarë me njerëzit dhe është mision edhe t'i duash ata. Dashurin një dhe humorin dy. Të mision të dashur miq ka dhe Fustanella Show. Sjellim çdo javë humor për të gjithë familjen. Tani, profesor, një pyetje, dhe fakt juve gjatë dhënjes suaj të mesajit për brezin e ri, më kujtuat pak atë që më thoshit mua shpesher, në kohën që isha student. Nuk mund të dalësh në sken nëse ti nuk e ke filmin të ndërtuar këtu. Dhe më kanë betur fjalët e profesorit në mendje. Nuk mundet kurse si të dalësh me mendjen bosh, duhet ta kesh krijuar gjithë filmin. Dhe për gjitha këshilla dhe për gjitha ato që ju më keni thënë, normalisht që mua më kanë bërë shumë punë edhe ju falenderoj, kam mundësin tani të ju falenderoj edhe publikisht. Faleminderit, profesor. Faleminderit juve. Pyetja ishte kjo, nga vetja juaj, ju a do ndryshonit diçka nga skeqet që shihni, nga rolet që shihni? Jo, nuk do ndryshoj asgjë. Po e marrim ndryshe. Jemi të dy në një klub të caktuar, pauzi ato shumë, dhe kryojmë me shaka, me sy, me energjin ton, një humor të caktuar. A e kemi pishman këtë pjesë që qeshëm bashkë në klubin ton? Sigurisht jo. Mund të riprodhojmë shumë vështirë, po aj shumë, jo dhe aj shumë, se i takon vetëm asaj epoke. Koha si nocion, në humor është jashtëzakonisht shumë e vlefshme. Çështja është domethënë thjesht për të detektuar, për të kapur energjinë e mirë dhe pastaj liderat janë dashuria dhe e qeshura. Kaq. Shumë e drejtë. Profesor, ne kemi një traditë tashmë këtu në Fustanella që ne e marrim skeçin original dhe e ribëjmë duke e aktualizuar, duke i shtuar ato doza tona të Fustanellës. Je gati të shohim bashkë? Gati. Duke falenderuar Genci Fugën, shohim skeçin e ribër nga trupa e Fustanella Show.